Qindra avion, veçanërisht ata të gjeneratës së fundit, mund të bëhen prej sulmeve kibernetike. Shqetësimin për rrezikun që vjen nga hakerat e ngriti një raport i një agjencie të qeverisë amerikane, sipas të cilit kompjuterat e tyre mund të rrëmbehen dhe më pas u devijohet drejtimi nga kushdo, qoftë ky pasagjer në bord apo dikush tjetër në tokë, që depërton në sisteme përmes internetit wireless që përdorin pasagjerët. Sipas raportit, kushdo përmes një laptopi të lidhur me internetin e avionit mund ta rrëmbejë, të fuz virus që mund të dëmtojnë komandat, sistemet e alarmit apo lundrimit dhe të rrezikojë jetën e pasagjerëve. Një nga hartuesit e raportit deklaroi se të rrezikuar janë avionët Boeing 787 Dreamliner dhe ata Airbus A350 dhe A380, pasi kabinat e tyre përdorin të njëjtin sistem interneti me ato të pasagjerëve. Këto përfundime kanë shtuar shqetësimet për sigurinë e fluturimeve pasi teknologjitë moderne të komunikimit që po përdoren në sistemet e avionëve shtojnë mundësitë që individë të paautorizuar të kenë akses në sistem. Administrata Aviacionit Federal ka nisur të bashkëpunojë me ekspertë qeveritarë të sigurisë, përfshirë Agjencinë e Sigurisë Kombëtare, për të identifikuar ndryshimet e nevojshme.